Do vazhdojmë tani me kronika problemore. Banorët e një lagje në fshatin Mramor të Prishtinës janë në hall nga mungesa e rrjetit të kanalizimit fekal dhe mos shtrimit të një pjesë të rrugës. Përderisa nga komuna e Prishtinës thonë se janë dieni për këtë shqetësim të banorëve, kronika në vazhdim sjell detaje. Në një lagje në thellësi të fshatit Mramor të Prishtinës, disa banor nuk kanë qasje në rrjetin e kanalizimit dhe po ashtu një pjesë e rrugës nuk është e shtruar. Janë mbi 1 kilometër rrugë të pashtruar në fshatin Mramor të Prishtinës. Përveç kësaj, banorët e këtij fshati ankohen edhe për rrjetin e kanalizimit. Për shkak të mungesës së tij, ata detyrohen që ujrat e zeza të derdhin në këtë lum. Lum ky i cili derdhet në liçenin e Badocit. Banorët thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër. Rruga bo po shifë e shfera është, kanalizim që e shme qitë ljumë, se s'kem ka të tërka ku e ljumë, duhet me bo ose një jamë septike, apo një shka me bo ose të tërduktive, zgjidhje s'kem tjetër. Pavarësisht ankesave të tyre të vazhdueshme në komunë dhe premtimeve që kanë marë, asgjë nuk është bërë në këtë drejtim. Nuk i kumë po, veç i më kanë thonë këta këshia këto që para në ashtarja 2 mujtetve. Kemi dalë me ardhë, me këshyre dhe me barukën. Një banorë tjetër, e cila nuk pranoj të flasë para kamerës, ka thënë se përveç mungesës e kanalizimit që po u shkakton të lashit të shumta, edhe mungesa e rrugës gjatë vërshimeve dhe gjatë dimrit u sjell problemet të mëdha dhe në këtë mënyrë detyrohen të mos i dërgojnë fëmijët në shkollë për shkak se kjo rrugë bëhet e pakalueshme. Edhe pse lumi në të cilën banorët i kanë kyçur kanalizimet fekale derdhet në liçenin e Badocit, nga kompania e ujësjellësit rajonal Prishtina i kanë thënë RTK-s se uji është i sigurt për konsumim. Uji që hynë aty i duhet muaj kohë derisa të arrijë tek marrja. Trajtimi bëhet me teknologji të fundit dhe kontrollohet rrept duke ofruar garanci që uji të jetë i pishëm. Kurse nga Drejtoria e Investimeve Kapitale dhe Menaxhim të Kontratave, përmes postës elektronike i kanë thënë RTK-s se janë në dieni për këtë problem të banorëve të kësaj lagje në Mramor. Jemi në dieni për këtë kanalizim dhe rrugë tjera të mbetura për shkak të pamundësisë realizimit të gjitha kërkesave dhe nevojave të komunitetit në për të gjitha lagjet dhe bashkësitë lokale të qytetit të Prishtinës. Kështu që pas përfundimit të kolektorit kryesor në këtë zonë, kemi kontratën aktive ku do t'i përcjellim për projektim dhe këtu rrugë dhe kanalizime të mbetura pa u trajtuar. Këta banor, që nga viti 2017, janë duke u përballur me këto probleme.